Shumë mirë, pra, shumë punë, shumë lodhje, por në fund fare gjithçka duket se është e shpërblyer. Je kënaqur me atë që ka dalë? Ti e ke parë filmin? Ti nga ata që e kanë të paktit? Absolutisht jam i kënaqur, absolutisht që të gjithë komponentët e filmit janë kuruar me shumë kujdes dhe të gjithë pjesëtarët, domethënë top channel films, skenar, regjizori, drejtori i fotografisë, kasti, gjithçka, vendi e ka bërë që filmi do jetë ai që do shohim gjithë. Shumë faleminderit Olsa Banzi me Nilor Films, pjesë e këtij projekti. Faleminderit ty. Mersi. Jemi tani bashkë me Ledion Liçon dhe Sara Hoxhën. Ledion, në kuadër të producentit të filmit, në kuadër të dashurisë, pyetja e parë është pse Top Channel vendosi të nisë të bëjë filma? Ishte kjo një gjë për qejf sepse mundemi apo është ky një fillim i ri, një kapitull tjetër? Mirëmbrëma të gjithëve, përgëzime për këtë organizim edhe për këtë moderim fantastik. Gjithashtu. Dgjoj, meqense se nuk dua të bëj si Dea Michel, po Beyond jam dhe unë, kështu që Beyond për Beyond. Arsyeja sepse Top Channel film nisi, e di çfarë, kur jeni në një industri të artit, edhe ke arritur që të bësh për vete fusha si televizioni, radio, gazetaria, muzika, dhe të kishte ngelur vetëm kjo copës e vogël, ti thua pse jo. Dhe pastaj kur ke një menaxherit përgjithshme e cila ushqen ëndrat e atyre që ka me vete në skuadër, ëndra bëhet realitet dhe ëndra vazhdon. Që kjo ishte fillimi i Top Channel Films. Ky është fillimi, po doja të pyesja gjithashtu nëse ishte një vendim biznesi apo një thirrje kreative për një ide kreative. Okej, ishte pasion. Ishte pasion realisht i mbështetur nga Lori. Më pak pasioni im, por jam e lumtur sot që më vërtet. Po ti je sonte këtu dhe jo më kot. Dihet se mbas çdo projekti pune që është i rëndësishëm, që është i suksesshëm, ka pastaj kosto edhe familjare, ju me tre fëmijë. Cili ishte kontributi yt, Sara, në këtë film? Gjithë procesi i filmit ka qenë shumë i ngarkuar dhe ka zgjatur gati një vit, kështu që ne kemi një moto, kur Ledioni mund të bëj vetëm 20%, unë duhet të bëj 80% që tjetër dhe kështu funksionon me çdo projekt tonë, qoftë dancing, topi, familja. Kur ai nuk ishte isha unë dhe kur unë nuk do jem në vazhdim, do jetë Ledioni, kështu që balancojmë njëri tjetrin. Shumë mirë. Do të flasim pak për Top Channel-in ku mund të provohet, mund të punohet, mund të arrihet. Është një vend pra ku ëndrat bëhen realitet siç thiet. Është kjo nat një dëshmi e kësaj? Po unë besoj se po, do me thënë të mbledhësh kaq shumë njerëz për një film, të bësh të organizim, të mbledhësh një cast fantastik aktorësh, njerëz cilët duan të ndryshtojnë diçka në këtë vend. Unë mendoj që ky vend, si të gjithë ne dhe si të gjithë njerëzit që kemi përreth, meritojnë shanset e dyta. Ne në përgjithësi jemi pak në kuptimin shpirtra të but, pavarësisht se hiqemi sikur por jemi shpirtra të butë edhe dorëzohemi kollaj. Dhe mendoj që këtë vend po e bëjnë ata njerëz me pakun e tyre, të cilët nuk dorëzohen kollaj. Shumë e lehtë të dorëzohesh, është pak më e vështirë të luftosh. Një shprehje që ma nisi Sara para disa ditësh kur e kisha shumë të vështirë të përballoja të gjithë fluksin e gjithë punëve, më nisi një nga këto shprehjet e Instagramit, unë s'kam në Instagram, po ja, përfshihem, kam Sarën. Edhe më tha që të punosh është e vështirë, të rish kot është e vështirë. Zgjidh të vështirën tënde dhe të gjithë ne nga pak edhe publiku që është këtu e ka zgjedhur të vështirën e vet. Shumë bukur kam. Sara, dua të pyes, ky film është mbajtur shumë sekret. Shumë pak njerëz e kanë parë. Ti je ndër këta të paktit? Po. Po, nuk do të them aktorëve, po unë jam nga një të paktët që ka parë filmin. Tani çfarë ka befasuar ti? Çfarë ka pëlqyer nga ky film? Aftësia dhe kimia që kanë të gjithë aktorët. Nuk s'kisha dyshim për Zamira Kitën dhe Ndërçim Xhepën, po
Jam shumë e surprizuar nga Sara, Olta, Luizi, Roerdi, gjithë aktorët e rinj të këtij filmi, janë realisht një cast fantastik. Dhe është një humor shumë i lezetshëm nga fillimi deri në fund, është një komedi shumë e lezetshme. Është thotë ajo prekja e Ledionit mund të. Po, po, është prekja e Ledionit. Gjithasë sot realisht duhet ta. The hand of Maradona do thoja. God, the hand of Maradona. Shumë mirë, jam mirë për këtë, po një pyetje të fundit. Ky është projekti i parë i Top Channel Films, i Top Channel ka prodhuar në të kaluarën telefilma, gjëra të ndryshme, po një film me transh të gjatë, një film artistik komedi. Çfarë vjen e radhë? Cili është projekti i radhës i Top Channel Films? Ne projektin e radhës e kemi, por unë mendoj që sonte është për të festuar në kuadër të dashurisë. Do ketë go ball për të folur për një projekt të dytë të Top Channel Films që vjen më shpejt nga secili prej nesh e priste. Shumë mirë, kështu që shijoni këtë mbrëmje, më së merituar, është mbrëmja juaj. Edion Liço, Sara Hoxha, që vinë në tapetin e kuq pra për të bërë pjesë e premierës absolute të filmit në kuadër të dashurisë sonte këtu në Pallatin e Kongreseve në Kryeqytet. Do t'ju kujtoj se ka një shfaqje sonte, por do të ketë katër shfaqje ditën e nesërme, e gjithashtu katër shfaqje në datën 11 dhe që nga data 10, që nga nesër, filmi do të jetë pasaj në shumë kinema, rrjete kinemas në Shqipëri dhe në Kosovë, kështu që do të jetë një film pranë jush.